dhe kemi një urim ditëlindje për zotin Agron. I dashur babi, nga unë vajza jote dhe nga djali jot, duam të të uroj me gjithë zëmër ditën tënde të veçantë. Të na bëhesh edhe 100 vjet, Zoti të dhënë jetë e shëndet. Martoft niprit dhe mbesën e vetme. Edhe pse jemi larg, ti dhe mami jeni gjithmonë me ne, në zemrën dhe shpirtin tonë. Dashuria që kemi për ju nuk njeh distancë. Ti je shembull për ne, burimi ynë i forcës dhe dashurisë. Je jo vetëm babaju ynë i mrekullueshëm, por edhe gjyshi krenar i fesë nipërve dhe mbesave, që të duan e të çmojnë pafund. Urojmë që kjo ditë të sjellë gëzim, shëndet e mbarësi së bashku me mamin. Të falenderojmë për çdo sakrificë, çdo buzëqeshje dhe çdo këshill që na ke ndihmuar të bëhemi ata që jemi sot. Me dashuri të pafund, vajza jote Ona dhe djali jot Adi, niprit Sentiliano, Elion, Rian, Risel, mbesa Elona, nusja Gerta dhe dhëndri Endri. Edhe 100 vite të lumtura edhe nga ne. 100 vjeç e vjen. 100 vjeç. Keni jetë dhe shëndet e fëmita dhe o Zot. Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për groshin, shumurime për gjyshin, Jetë e shëndet e Zot. Kush po qana? Uluti? Ja foli dhe këtyre që përshëndesin. Mire këtu që ka të fotone? Shqipë që vetë? Ja, kësh shumë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit Adi, faleminderit Leona. Keqë babi juve. Qikoj ke, pse e zvogëloj? Është zvogëluar se është shumë në linjë. Po lere pastaj. Se janë për grup të gjithë. Keqë babi juve. Të bashkë me juve. Keqë babi juve mëj. Këse me. I fort jam unë, kur u kam juve. Jo, nuk po qanë, jo.